Heroi i kohës nga Barie Çupi. Hidhi qetë këmbët, ti hero i fjalëve arabeske. Është kohë e jotja. Deti me dallgë të njeh. Fytyrën ktheja diellit. E nëse të zë perëndimi duke ecur, mblidhi yjet në sofrën e shtruar, ku lot e qesh një popull me flokë të thinjura. Zbritur shkallët prej kalave të ngritura, ngjyra poezish, këngësh, tezga me halle prej limiti, balada të grisura, trope fjalësh të grimuara me hoje shpirti. Hëna do të nuhasë lajmëtarët e rrëfenjave. Nënat kanë shënuar në pragje shtëpish të pafryma, në degë pemësh të thyera, përsysh të trembura muresh me savo të rëna e gardhe të shembura. Hidhi shputa të butë, thuaj e belbëzo ç'të duash, por mos e ngri zërin. Nëse sheh ndonjë folezë dallëndyshesh, se i zgjon e ikin. Ndonjëherë edhe ditë pranvera të presin në besë, shprishje ekosistemit, përrenj të tharë e të ngurtësuar, burime të shterura, lëndina pa të zotë. Përmendi më fort se dje, shkoju pranë, edhe sot. Shiko me tutje, në ajër Janë ngri kretë amanetet, avionet lëshojnë përtokë si parashuta boshe pa koka njerëzish, shkulen gurët e zaptohen vullnetet, megafonësh brohoritet, duartrokitet, o nëna ime milingonat themeleve të boshatisura mbledhin thërrime. Gëlon zëri i ndërgjegjes. Veç çuçurima poetësh, përsëriten të pavenitura. Mediokrët s'i lexojnë dot, se nuk ua njohin deshifrimet. Nuk janë aq analfabetë, por cinikët e botës, të pafermentuarit mirë, të pangopurit me xhepa të fryrë, të përdredhurit në ditë fjalimesh e kuvendesh, hyp e zbrit në tribu të sajuara. Ej, Ti hero i fjalëve arabeske, mos rri konfuz përpara shfaqjesh të shëmtuara.